Në mes të dimrit, natën dhe pa respektuar rregullat anti-Covid, tregtarët dhe fermerët grumbullohen në këtë rrugë periferike në Fier për të shitur dhe blerë gjën e gjallë. Ky është tregu i gjës e gjallë në Fier, ku mbledhen tregtarë dhe fermerë nga të gjitha zonat përreth. Në mungesë të një tregu të mirëfillt, është improvisuar kjo rrugë në dalje të qytetit, por nuk ofron asnjë lloj kushti për këtë lloj tregtie. Ktu tregtohet që në orën 3 të mëngjesit derisa zbardh dita. Errësira e mban këtë aktivitet larkësyrit të medias dhe kontrolleve veterinare. Këto të fundit prej disa javësh nuk janë prezent në treg, pasi si shpojnë tregtarët jashtë kameras, veterineri për katës është me Covid. Por kjo nuk pengon tregtinë e kafshëve, të cilat më pas theren dhe shkojnë tek konsumatori. Megjithëse paguajnë tarifën tek privati, tregtarët nuk shprehin pak kënaqësi. I vetmi shqetësim që shfaqin haptas është bezdisja nga kamerat. Me 50 orë të shpërndara në zonat rurale, Bashkia e Fierit e ka të vështirë mbajtjen në kontroll të therrjeve jashtyre. Përfaqësuesi bashkisë për sektorin veterinar, Erald Qiriako, tregon se kur kanë sinjalizime, kanë mundur të bllokojnë sasinë e mishit. Në momentet që ne kemi marrë njoftim, kemi marrë masat tona bashkëpunim me AKU-n në lidhje me paranalimin e këtyre rasteve. Si ka qenë rasti i fundit? Ku është kapur për shembull? Një rast i fundit ka qenë në fshatin Dërmenas, jemi njoftuar për therje të baktive, jashtë kushteve normale, jashtë kushteve jashtëtorëve, kuptohet, jashtë kushteve të ligjit, janë marrë masat dhe zhbukuar sasia. Bashkia nga ana saj ka një tjetër sfidë përpara. Do t'i duhet të bindë tregtarët të lënë rrugën dhe të transferohen në tregun e ri. Ndërkohë pranë këtij tregu publik, që po ndërtohet në zonën e Mbrostarit, po punohet dhe për ngritjen e një therrtoreje me përmasa dhe kapacitete të konsiderueshme. Një cikël i mbyllur që pritet të garantojë tregtimin dhe therrjen e kafshëve në kushtet e kërkuara nga autoritetet. Ky projekt, që pritet të përfundojë në fund të marsit, do të jetë therrtoreja e parë në Fier që plotëson kërkesat e Bashkimit Evropian. Fondet për këtë therrtore janë siguruar nga vetë fermerët që kanë konkuruar. Nga programi i parë i DHBR, ne u shpallëm fitues të projektit për ndërtimin e therrtores këtu në Fier, nga ku do të financohemi pjesërisht nga fondet e DHBR-s dhe Bashkimit Evropian. Ne kemi që në tetor që kemi filluar punimet ku do të ndërtohet një therrtore brenda të gjithave standardeve të Bashkimit Evropian. Konkurimi i tregjeve private me ato publike ka rezultuar i pasuksesshëm në Fier. Rasti tregut qendror të fruta perimeve, që është privat, dhe tregut publik mund të përsëritet dhe për tregun e gjës së gjallë. Tregtarët preferojnë të paguajnë qira të lartë në tregjet private duke refuzuar ato publike për shkak të vendodhjes së tyre larg qendrës të qytetit.